Pas shkarkimit të trajnerit Blendi Shkëmbi, Teuta nuk ka humbur kohë dhe ka rikthyer pas 10 vjetësh në stol Edi Martinin, i cili do të jetë tashmë trajneri i ri. Fillimisht njoftimi u bë në mediat sociale, të cilat shkruajtën se Edi Martini do të jetë trajneri i ri dhe pas zyrtarizimit do të nisë seancën e parë stërvitore me skuadrën. Edi Martini kthehet te Teuta pas 10 vjetësh. Klubi Sportiv Teuta ka kënaqësinë të njoftojë se Edi Martini e morohet në pozitën e trajnerit. Tekniku 44 vjeçar nga Shkodra ka firmosur kontratën profesionale me Teutën dhe me njëherë pas zyrtarizimit do të filloj punën në seancën e parë stërvitore të caktuar nesër, shkruajtën mediat sociale. Ndërsa, mes ditën e djeshme, Martini është prezantuar zyrtarisht skuadrës në një ceremoni të thjesht që është organizuar te kompleksi sektori Rinia në parkun sportiv. Blendi Shkëmbi u shkarkua dje pas humbjes 4-0 me Kuksin. Trajneri Shkëmbi kishte disa sezone që drejtonte Dursakët, por rezultatet e fundit bën që klubi të humbiste besimin tek ai.